Një infermiere në Palermo ka rënë prangat e policisë italiane pasi shtirej sikur bënte injeksionet e dozave të vaksinës anti-Covid, në mënyrë që skeptikët e vaksinës të pajiseshin me certifikatat shëndetësore që kërkohen sipas rregullave italiane për të hyrë në bare, restorante, për të përdorur transportin publik si dhe për të udhëtuar jashtë vendit. Policia e shtetit në një postim në Twitter raporton se policia e Palermos arrestoi një infermiere të punësuar në departamentin e sëmundjeve infektive, autore vaksinimeve fiktive kundër COVID-19. Po hetohet për ideologji të rem dhe spekulim. Edhe vet infermiera ka përfituar një vaksinim të rem në dozën përforcuese në datën 15 janar. Infermiera është kapur nga një kamerë fshehtë e cila ka regjistruar 58 vjeçaren, duke mbushur shiringën me vaksinën anti-Covid. Pas kësaj, sasia e dozës së vaksinës zbrazej në një pambuk dhe aplikoi shiringa bosh në krahun e pacientit. 58 vjeçaria u arrestua nga efektivët e policisë, pasi akuzohet për falsifikim dhe spekulim të jashtëlishëm. Kjo nuk është era e parë që diçka e tillë ndodh në Itali, teksa disa infermierë dhe doktor janë ndaluar për dhënje të dozave të dyshimta të vaksinimit muajit të fundit, për të cilat njerëzit paguanin 200 deri në 400 euro.